Një motër, ama një motër hasretish. Nona jeme. Tonë këshin drejt. Tonë pyetje, më shtine pa të menu. Ta zemrën, a ka kone letë? Djali jam. A ka ka më kështu po dukesh si zvicrane? Ja, ja, ja. Lakmoj unë më këtu. Ti lakmon, vëlla, kitë lakmoj me shku në Zvicër, po. Jena pi Kosova Infos, ju jeni? Fatime Dalipi Osmanaj. Fatime. Uh, Fatime, e sot e kam një pyetje shumë thjesht. Është një motër me tre vllazni. Po. I holli gan, no, gjishtu nga rrinë. I, Veç ka dole. Nga, është një motër me tre vllazni. Po. Veç hecin po kurkun s'mërrin. I holli gan, pa ndërpre. I dyti ka dal, i trashi me mendze që hec. O, djali jem veç një vëlla e ka, nuk i ka Jo, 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 atë, ajo i kish tre, ajo motra i kish tre. Ti the veç një. Një motër, një motër, është hasret. Ah. Po i ka tre vllazni. I trashi hec me mendze, i dyti dhe i dikon, ai i madhi, ky i holli, gan, shpejt, ato veç hecin. S'nalën kur natë ditë pa hec, pa u nal. Pret. Unë e di që ti e di. E di, se është shumë e lehtë. Shumë, shumë, shumë në ekstrem. Ti e ki, ti e ki qatë motër, Po, e ki qatë motër. Kejt e kena. Edhe unë e kam, edhe ti, edhe burrët e ka, edhe e ki. na, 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 na. Edhe në shpi e keni. Plus. Plus edhe në shpi. Edhe në shpi, bile, bile në shpi e keni. Ha. Um, ba ma ki dy e ki. Kë më varet për shpia. Një maj, atë minimu. Një motër, ama një motër hasretish. Nona jeme. Ajo as nuk ha, as nuk pi. Aha. Ha? Edhe ti e ki edhe burri. Plus edhe në shpi. Fëmija e kanë. Pa ta s'monësh. Zoti. Jo, jo. Fryma? O, jo, jo, fryma, po, dhe motër, ato vish gajnë. Bile s'nalën, vllavi trash, ai me mendze që hec. Gjëna, Ma të dhenjë. Qa e ka bajt? Meno e mirë, unë e di që ti e di. Bile ti shpesh i këshyrë qatë vllazni, qatë motër. E? Men, unë e di që ti e di, kur ta thëmë përgjigjen, ki me thonë, "Ah, e di, vëllaj tri i kam. Ha? Më të këshirë bile gotit. Jo, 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 emri, emri, Jo. një emën e ki. Nuk e kam të jemna. Po, tre atë, jo, një motër. Jo, jo, një motër. E merr me veti. Ata në shpi e leni. E, oj, Një e leni në shpi, po ti je, po... Çka? Çka merr ti me veti kur dalsh? Bile, ka një herë e merr me veti për inatit shoqev. Ha? Më në shumë... Qonte? Jo. Gati e ke qëllu? Bile ka një herë ki qef edhe dhurat më ta bon, qatë motrën me vllaznin. E, jo. Edhe burri e ka, ata e gjeni në shpi një, ku letën e merr me veti. Veshta? Telefoni. Jo. O, edhe telefon e ki? Unë është me pas edhe në telefon. Po dhe në dorë. E në dikush në qafë. Ora dorës bre të hangshin drejt. To pyetje, më shtine pa të menu. Ta zemrën a ka kone letë? Djali jam. A ka kone letë? E më letë kë ka konë. Dhe, Qëre, motra, motra ora, e këshëre vllavi holl, po kanë, vllavi dytë edhe vllavi tretë ky me mendze që hec, po ky trashi. Ajte pa. Atë ka shku menja që jo që ka qeli. A bën edhe diçka me folë Po, unë. Po. Qa po bojnë qëta të Kosovës këto? Pse? Pse po bojnë probleme? Pse nuk shkoni ju rinia mi hek krejt qëta qëta të Politikanat e vjetër e me qitë veç t'rit. Vallahi, unë me politik s'mirrna. Unë edhe me hin politik në qeveri, unë veç keshi, ato më thojnë ko pas ka ardhë, me kesh, hec. Ti koke si djali jem, më konë. Po. Se veç keshi, për qëta nuk plakna. A dhe sa, mirë. Sa vjet i kam. Sa i ki? Ha, 70. Inshallah, më thojnë që kush, kush ke shumë nuk dek. Ha, edhe, Na s'kena me edhe dek nuk asnjëri. Edhe jo për më plak. Edhe nuk plaket, Ja, hiç. ja, vallahi, me rrodha me atë. Po. Mirije se ja kom vjedh një farë pomande po e lyna. Ua. Hamamin. Hamamin. E, edhe një qike jem ata në herë i kom thonë, qika jem me shumë sene, veç kom a bo një tha hamamin. Ah. Si kishe e s'ka. E ka bë. E ka i tje. Jam e Istogut, Po, e martune në Bujanavc, jam ardhë, në Prishtinë tash. a jetoj në Zvicër. Vallahi të kom diktu. Diqysh si Zvicërane, ta tjera, Ka pa Zvicër. çfarë, na jemi katunit të Zvicër, të Kosovës. Kosovës, ama kështu po dukesh si Zvicërane. Ja, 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 lakmoj unë marrë këtu. Ti lakmon, vëllai, kitë lakmoj me shku në Zvicër, po. Jo, lakmoj marrë këtu, po e kam vetëm një vajzë, Po. vajza është e martuar në Prishtinë, kodë të trimave, e ka tri qika një djalë, e që ata nuk më lojnë. Pitenve. E shi që si s'kam djalë. Ta ha zemrën, Hajde, ta ha kalon, zemrën, djalë trujt jam. zoti. Hajde. E, faleminderit shumë. E jo të dashur me që rreni me neve, sepse gjanat e mira i sëllën veç na. Kosova Info ju informon për çdo gjë. Ju pafshim. Ta ha zemrën.